Të nderuar pjesëmarrës. Mirë se erdhët në ceremoninë e certifikimit të gjeneratës së parë të projektit Female in IT Fit. Projekti FIT është një ndër pilot projektet e para të iniciuara me qëllim të zvogëlimit të hendekut gjinor në sektorin e etikut në Kosovo. Projekti filluar qysh në qershor të vitit 2014, është implementuar nga A.U.K në bashkëpunim me AI, Enhancing Youth Employment, USAID's Empower Private Sector dhe IPKO Foundation. Shfrytëzoj rastin të falenderoj donatorët, pa përkrahjen e të cilëve implementimi i projektit nuk do ishte i mundur. Në kuadër të këtij projekti janë përfshirë gjithsej 70 vajza në 3 profile të ndryshme, që përgatisin ato për të qenë sa më të konkurrueshme në tregun e punës të sektorit të etikut. Pas një rrugëtimi 18 mujor, 48 vajza të fazës së parë të projektit certifikohen sot, përderisa pjesa tjetër do e përfundojnë trajnimin në prill 2016. Për të biseduar më shumë në lidhje me punën e A.U.K-s dhe projektin Female in IT në përgjithësi, ftoj zotrin Bisari Asiqi, njëherët edhe ideatorin e projektit Female in IT. Faleminderit. Të nderuar pjesëmarrës, të nderuar prindë, të pasuesi projektit të USAID të Empower dhe të pasuesi e projektit Enhancing Youth Employment, Tina Teraslimu, presidenti i Universitetit Wyndham Thompson, të nderuar punëdhënës që jeni në salë, faleminderit që erdhët sot. E gjitha filloi nga një numër. Andaj edhe sot unë vetëm do të shpalosim nga. Filloj nga një numër i një raportit të mungesës së shkatësive në sektorin e IT-s. Dhe ai numër ishte në formë të përqindje, si shprejon se vetëm 20% të gjithë punëtorëve në sektorin e IT-s ishin të gjinisë vendore. Si universitet i cili e ka përsunim transformimin e shoqërisë në aspektin ekonomik dhe shoqëror, ne nuk mund të rrinim duar kryq. Andaj përmorëm hapin e parë, i cili ka të bëjë me ndryshimin e kësaj parazisë gjinore, duke përgatit dhe duke shkatësu më shumë pemëra në këtë sektor. Ideja ishte që fillimisht i kemi 50 karta, duke supozu që 1% apo gjysma e tyne do të përgatitën për tregun e punës. Interesimi ishte shumë i madh, qysh në ciklin e parë për ato 50 vende, kemi pas dikun 350 aplikacione. Andaj edhe projekti Kartno, që implementohet nga Kartno, projekti Empower, më vonë erdhi dhe rriti atë numër në 70. Sot e kemi certifikime në 48 vajzave të ciklit të parë, dhe 20 vajza do të përfundojnë trajnimin në prillin e vitit 2016. Po çka ka sjellë ky trajnim? Prej këtyne, sot në tregun e punës i kemi afro 30 vajza që janë në punë të pilot, apo edhe në internship. Gjatë fillimit të implementimit të projektit, i kemi pas afro 10 vajza të cilat janë punësuar. Dhe si rezultat, ka ardhur deri te zavendësimi i tyre. Andaj kontributi ka qenë realisht 14. Disa nga vajzat, një vajzë kemi një rast të një vajzës e cila ka fitu një bursë për me vazhdu studimet master në Amerikë, në Dartmouth College. Kështu që nga gjithë grupi, kemi pas një sukses shumë të madh, i cili po përmbyllet sot me certifikat. Mas gjithë këtyre numrave të suksesit, qëndrojnë disa njerëz. Andaj unë sot në ceremoni do t'i spikatësha disa prej tyre, cilë në bashkë të punës së paljalshme të tyre, ne jemi në ceremoni sot. Një prej tyre është përkrahasi i parë edhe koordinatori i IT trajnimeve Enis Vehatit. Menaxherja e projektit Leonare Caka. Po ndoshta më të rëndësishmet që kanë qenë trajnat
që cilët i kisha lutë me ngrit në kam. Faleminderit shumë për kontributin, A.U.K mbetet të përkushtuar që të ndihmoj në sa do pak në prishjen e kësaj pavarësisë gjinore në këtë sektor, dhe ne jemi gjithashtu në partneritet me IPKO Foundation dhe me Kosovo duke organizuar konferencën e dytë Girls in ICT, që do të bëhet në prill, dhe deri atëherë ju ftoj që të përcjellni aktivitetet cilat do t'i bëjmë në kuadër të projektit Female in IT. Faleminderit edhe një herë dhe urime vajzave që fillojnë. Shumë faleminderit kësaj. Tani ftoj zotrin Winfred Thompson, presidentin e A.U.K-s për të marrë fjalën. Good morning, and thank you to all of you, particularly our co-sponsors and partners in carrying out this project, for having supported it and for being here today. We're very pleased to have participated in this project. One of our goals as an institution, of course, is to see that all segments of the local society have educational opportunity and professional opportunities as well. And for all of you who are females in the audience, I would encourage you never to accept any limitation based upon the notion that you're female and that it's a field that is dominated by males. Now, in saying this, I would point out that one of the countries that in technology, or what in the United States we refer to as the STEM disciplines, science, technology, engineering, and mathematics, that has one of the worst records in the world is, guess what? What country? United States. It has a very poor record of encouraging women to go into science and technological fields. Now, ironically, I spent about 8 years in the Arab world, in the Gulf, in Kuwait and the United Arab Emirates. Ironically, those two countries are leaders in having women involved in technological fields. So the cultural stereotypes that we might expect and might hear are often untrue. I was president of 2 universities in the Gulf countries, and in both institutions, the best math students, the best engineering students, the best science students were almost always female. Now they were, in those cases, they were almost always the best students in all fields. I will have to confess that, but particularly there seemed to be no distinction between the scientific fields, the technological fields, and any other discipline in measuring and judging the capabilities and interest of female students versus male students. So I conclude from that most of these distinctions are cultural or historical legacies. And I encourage all of you as young women in this young country not to accept any of those stereotypes, not to fall prey to any of those assumptions about your capabilities, your qualifications, and what you can accomplish in fields such as these. So my congratulations to you all on your achievement, and good luck to you in the future. Thank you very much, President Wynn. Në fillim të projektit, përkrahasi I parë I idesë së Female in IT ka qenë projekti AI. Për të marrë fjalën, ftoj menaxherën e këtij projekti, zonjën Argentina Grashdani. Ju faleminderit gjithëve, faleminderit që
du me materialin. Kur ka ardhur visari kene me idenë për të implementuar një projekt të tillë që të nxit interesin e grave në IT, ne në fakt nuk kemi menduar që kjo ide do të bëhet aq e madhe. E di që jemi taku një 10 herë, edhe visari asnjëherë nuk është lodh, edhe asnjëherë nuk është ashtu pasioni i tij me na shpjegu se sa është e rëndësishme kjo për Universitetin Amerikan të Kosovës si një lideri e promovimit të grave në këtë sektor. Edhe sot ku jemi sot, faktikisht nuk kisha besuar që mas kësaj kohe do të shohim gjithë ato zhvillime që janë bërë mas superstar. Edhe trajnerët të gjithë më qenë shumë të kënaqur, edhe krenar, edhe sidomos të gjithë ato gratë që kanë pas guximin me sfidu këtë sektor, sepse shohim shumë zhvillime tjera. Në botë disa organizata jo qeveritare që promovojnë këtë ide, e kemi pa dhe politik bërësit që janë angazhu që të përqenjë fonde shtesë përgjithsisht për trajnimin etik, sidomos me fokus të gratë. Kemi Bankën Botnore që ka nisë një program wow, se dhe e dini Women in Online Work. Edhe unë e kretë këto ja të luaj visarit. Ndoshta po e të brejtë pa dashme zgjatë, unë jam menaxher një projekt financuar prej Svislande. Në Kosovë quhet Enhancing Youth Employment, apo rritja e punësimit për të ri, ku qëllimi jonë është që shkatësit që dalin prej institucioneve shkollore të jenë në përputhje me kërkesat e tregut në Kosovë. Nuk dhe e parë të është me zgjatë, vetëm e një senë që të është pishta me thanë që shpresojmë që herën e ardhshme të shohim edhe gratë trajnere në grupin e trajnerëve, duke ju falënderuar shumë që keni marrë. Shumë faleminderit Argentina. Në realitet i kemi 2 gratë trajnere, Reza Gjaferi, e cila është Head of Media Center, Reza Computer Center. Edhe po ashtu në kuadër të projektit kemi pas edhe Ms. Gina Sturgeon, pa ajo tash nuk është në Kosovë. Përfshirja e 20 vajzave shtesë në kuadër të projektit FIT nuk do ishte e mundur pa përkrahjen e USAID Empower Private Sector. Tani ftoj drejtorin e këtij programi, zotrin David King. We, Empower Private Sector, really joined this project kind of late, and I want to thank, I think it was Argentina who originally let us know about this project, and then we met Visar, and of course we're very impressed with the idea of it. So we do feel a part of it, even though our contribution really helped to expand it to the additional 20 women that will be graduating in May, and we will be back for that. But I always say that it's, you know, this was a great project, we thought from the beginning. And whenever I sign one of our grant agreements, I always say that, you know, that was the easy part. I mean, for us to find a good project and agree to fund it is something that we love to do. The hard part is actually getting it done, implementing it, and seeing it through, and it sounds like this has really been very successful. There are really, I think, 3 things that we're celebrating today. One is achievement, and that's really individual achievement. The ones of you who are, the 48 of you that are being certified today, this is an individual achievement, and you know, we really congratulate you on that. I congratulate you on that as individuals. Regardless of your gender, you've made a great advance for yourselves today. The second thing that we are celebrating today is equality, and that's when we're talking about gender, and that's a very general kind of achievement, a general thing that we're celebrating. You know, it applies to not only
you here in Kosovo and the, let's say, the workforce here in Kosovo, but it even applies to, my 3 daughters, my 30-year-old in California, my 20-year-old in California, and my 10-year-old in Sarajevo. This is an accomplishment that that advances the idea of gender equality everywhere. And the third thing we're celebrating is the economy, is economic development. That's really what we're here for. And again, that's something that's independent of gender. The issue, and Visar mentioned this, there's a major issue and opportunity in the ICT sector here in Kosovo, which needs many more qualified people, and we all hear about this mismatch between what is the skills that are being provided by educational institutions and the skills that are actually demanded by the market. As Argentina said, that's one of the points of her project. And it's certainly something that we're very interested in too. And the graduation of certification of 48 people who are skilled in this particular area is something that will advance the economic development of Kosovo overall. And that's something we're very happy about. So I will just add my congratulations again, and look forward to seeing everyone again in May when we come back to celebrate the certification of everyone else. And good luck in your careers. Thank you. Thank you very much, Mr. King. Sukseset dhe puna e palotshme e vajzave në bashkëpunim me instruktorët po ashtu ka rezultuar që projekti të përfundohet me sukses. Për fund, dua të ftoj zënjushën Johona Binakun, pjesëmarrësen e FIT, të profilit Desktop Support Technician, për të folur në emër të certifikuarave dhe për të na njoftuar më afër me eksperiencat e vajzave në këtë projekt. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Johona Binaku, kam knatësinë të jem këtu. Po ashtu jam njëra nga vajzat më fat të projektit Female in IT, projekt i cili ka për qëllim avancimin dhe lehtësimin e qasjes në tregun e punës në sektorin IT-s për gjininë femërore, duke na dhënë kështu përkrahje për të gjetur hapësinë që të dëshmojmë aftësitë tona në këtë fushë. Të qenërit pjesë e këtij projekti nuk ishte edhe aq e lehtë për shkak se numri i vajzave të cilat kanë marrë pjesë për të bërë pjesë e projektit ka qenë mjaft i madh, duke përfshirë këtu edhe seleksionimin në disa faza. Fatmirësisht një numër i konsiderueshëm prej nesh patëm mundësinë të bëhemi pjesë e kësaj eksperience, e cila do të jetë një ndër shtyllat e suksesit tonë në të ardhmen. Në sajt të moduleve që kemi mësuar këto, më ndihmuan që të avancojmë edhe më shumë në këtë fushë, gjë që rezultoi edhe me punësimin tim në njërin nga kompanitë kosovare për IT. Diçka edhe më të bukur se aftësimi profesional është shoqërimi me të gjitha vajzat këto, pa harruar me cek edhe përkrahjen edukative dhe kurajimin e vazhdueshme të profesorave tanë, të cilët na ndihmuan gjithmonë që ne të jemi sa më drejtuar në këtë fushë. Thonë se progresi fillon njerëzonës tuaj komforte, unë them që kemi pas një progres mjaft të madh brenda një zone shumë komforte, falë ekipes së projektit dhe angazhimit të këtyre për më të mirën për ne. Në emër të gjitha vajzave, ju falenderoj të gjitha atyre që kontribuat për të realizuar një projekt frutdhënës si kë, dhe uroj që shumë vajza të tjera të kenë fat si ky yni. Ju falenderoj, ju uroj gjitha të mira. Para se të përmbyllim ceremoninë, ju ftojmë që të ndjekim një video e cila përmbledh projektin FIT. Shfrytëzoj rastin të falenderoj kolegun Begatin Berisha dhe kolegen Johona Karavidaj që kanë bërë një punë të shkëlqyeshme për realizimin e Se pa mund që për të arritur këtë mundësi me qenë pjesë të projektit FIT-it, pasi që numri i kandidatëve ka qenë shumë mjaft i madh.
Mirë po ja ku jam sot në përfundimin e një dhe kapëmëtshme, e cila më bërë realitet fare këtij programi. Pastaj fati që projekti FIT është realizuar prej AU-k dhe bashkëpunëtorëve të tjerë, edhe këto fatin se janë të videosa për projektin. Shumë të mirë. Tash shpresoj që kjo shoqëri ma bën kamera të bukur që të shpjegohemi edhe një profesionalisht në karrierë, të ndihmojmë nga tjetër se kjo që i vjen sidomos vajzave në fushën e Në aktivitetet e shumta të organizuara me përdorim të programit të IT, ka qenë një konferencë organizuar me SIP, konferenca e cila çdo vit bëhet në më shumë se 100 vjet të botës, në konferencë të planifikar. Konferenca ka qenë një mundësi e mirë për të vënë fundamentin potencial dhe për të mësuar në ato në pjesë të ndërtuara të projektit të fundit, që si rezultat një programë praktike të mesme zhvilluese në fazë. Programi fillon me njohuri themelore bazike deri te njohuria avancuar dhe do të thotë një projekt real, një produkt të cilin po duke pritur një kompani do ta përdorë. Në sektorin e IT-s ka mungesë të madhe të aftësive. Në fakultet mësojnë, po të pjesa e trajnimeve që shkujton customize, si ju që pritur. Ajo shumë një ma e letë për më aftësu në dorë potencial, sidomos vajzë, për shumë që na shlitim që statistikisht vajzët e në 20% grasë me moshë të përqenë në sektorin e IT-s. Bazuar në punën time në këtë projekt, shihet qartë se tek femrat kosovare ka një interesim të jashtëzakonshëm dhe potencial të mjaftshëm për fushën e tyre në tregun e punës në kuadër të teknologjisë. Projekti që këto po punojnë këtu, i mundson që edhe në shkupret të efektivitetin e tyre në procesin të aplikimit. Këto trajnimi ka përgatitur vajzat që me qenë profesioniste edhe me qenë shumë konkurse në tregun e dikur në Kosovë, po jo vetëm në Kosovë, por edhe në tregun ndërkombëtar. Impakti i projektit FIT është drejt çfarë përplasen në punë. Në realizimin e situatave që shkaqen nga pritur në punë, çështjet dhe përgjegjësia të reja, si dhe zhvillimi të profesional të përgjegjësisë. Njohuritë që kam afruar këtu nga inspektorët mjaft profesional në fushën e IT-s, kanë bërë që unë të jem suksesshëm në një tutje, duke aplikuar shkollë në nivel nga kompanitë të Kosovës, që tani janë edhe pjesë në trajnimin tjetër profesional, në kohë të qanë në bërë praktike në pashë 5 muaj. trajnimet dhe certifikimet të projektit të FIT kanë ndihmuar mua të zhvillohem profesionalisht. Gjithashtu kanë ndihmuar që të kyçem në drejtim në universitetin si praktikante dhe tashmë jam punësuar në kompaninë A.U.K. Kompania A.U.K ka angazhuar dy vajza prej projektit dhe i do shumë të kënaqur me performancën e vajzave. Tani falë për tyre gjëllit të mora nga kjo trajnim, une jam pjesë e një kompanie outsourcing e cila quhet Plus. Jam zhvilluese Androidit në këtë kompani dhe mendoj se roli kryesor për banimin tim në këtë punë ishte projekti FIT, për shkak se jam pajisur në armë të forta për të futur në tregun e punës nga ky projekt. Projekti së shtatë. Tash nuk keni gëzuar shumë që e keni kryer programin. Atëherë në emër të AUK-s, ju falenderoj për zemërsisht pjesëmarrjen, falenderoj donatorët edhe një herë për bashkëpunën e tyre
si po e shihni ka qenë një projekt mjaft I suksesshëm. Faleminderit të gjithëve. Kemi një fotoja, të gjitha vajzat që të bëjnë një foto të përbashkët.